Mirëdita, hapim seancën plenare. Ju njoftoj rendin e ditës, miratimi i proces verbalit seancës plenare datë 5/2/2024, njoftime. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, Republikës së Italisë dhe Komisionit Evropian, i cili përfaqëson Bashkimin Evropian për programin e bashkëpunimit Interreg 6-a, Itali, Shqipëri, Mali, Zi. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, përfaqësues nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Shqipërisë, Mali, Zi dhe Komisionit Evropian për programin IPA të bashkëpunimit ndërkufitar Mali, Zi, Shqipëri 2021-2027. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës së Kosovës për njohjen e së drejtës së ushtrimit të profesioneve të avokatit dhe ndërmjetësit në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kroacisë për mbrojtjen shoqërore. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Shqipërisë, Republikës së Kosovës, përfaqësuar nga Zyra e Kryeministrit dhe Komisionit Evropian për programin e bashkëpunimit ndërkufitar Shqipëri-Kosovë 2021-2027. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndryshues marrëveshjes ndërmjet palëve të Konventës së Bashkëpunimit Policor për Europën Jug-Lindore dhe shkëmbimin automatizuar të të dhënave të ADN-s daktiloskopike dhe të dhënave të regjistrimit të automjeteve të ratifikuar me ligjin nr. 13/2019. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 155/2015 për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Projekt ligj për miratimin e strategjisë së sigurisë kombëtare të Republikës së Shqipërisë. Projekt ligj për strategjinë e mbrojtjes mjedise detare të Republikës së Shqipërisë. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 162/2020 për prokurimin publik, dekretin nr. 10 datë 13/2023 për kthimin e ligjit nr. 93/2022 për dekoratat në Republikën e Shqipërisë, projekt vendim për miratimin e planit vjetor 2024 për zbatimin e programit të statistikave zyrtare 2022-2026. Vjojmë me miratimin e proces verbalit datën 5 shkurt, e cilin e keni marrë në rrugë elektronike, nuk ka vërejtje, miratohet. Ju njoftoj se në kuvend është depozituar një kërkesë për interpelancë. Ju njoftoj gjithashtu se me kërkesë nga kryetari i grupit parlamentar Parti Socialiste është kërkuar tërheqja nga diskutimi i ditës së sotme të projekt ligjit për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 115/2015 për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë ndryshuar. Ju lutem votoni për ndryshimin e rendit ditës. Atëherë të rriqet 74 vota pro. Vijojmë me votimin. Projekt ligj. Po, për procedurë, po. Pari, në fakt fjalët i kisha për atë që nuk ka ardhur sot. Thjesht doja t'ju kujtoja diçka, atit parit. Me 20 shkurt të 91-shit, unë kam qenë grevurie. Nga një televizor që kishim aty, ndishtim se që bëhe në Tiranë. Pas vite, erdhen qytetarët, sollën copat që kishin tërhequr zvarr diktatorit dhe kokën e tij deri aty lart. Ne dolëm nga greva dhe unë doja të bëja një fotografi me ato copat e diktatorit. Po për fat keq se arrita sepse njerëzit përveç se i kishin coptuar dhe tërhequr zvarr, edhe kishin përmjer mbi të dhe qelë të erë. Ky që mendon sot se është i fort,
se ka arrestuar Sali Berishën dhe ka përjashtuar opozitën, ka marrë ca kukulla aty që i e purda Taulan Balla, edhe se kur të vinë parlament, ta ketë qartë që unë se di se kur, nuk jam i sigurt se kur, për jam i sigurt që kur t'i vit dita, edhe i era shurë do t'vi. Dhe ju që i shkoni pas, mendoni dhe ju fundin e ti dhe tuajnë, po uroj që para se t'i vi fundi ati, t'ju këtë marrë me radhë gjithë dhe juve si ka bërë me ata që ka pas ma afer. Zonjë, ky nuk është parlament dhe ju e dini shumë mirë këtë. Vetëm pamja këti parlamenti flet boll për ata që duan shofin dhe për ata që duan të gjojnë. Nëse ju gënjen mendja se kshu do ecni në rrugën tuaj thash me ca që keni marrë këtu për turpin dhe faqin e zezë të tyre, e keni gabim. Thash, diktatorët një fund kanë. Lejni të ambuloj shurra, shefin tuaj. Mos i shkoni pas. Nuk ka parlamentu, derisa të vendoset normaliteti, të jepen drejtat kushtetuese opozitës. Hajdeni në orën 8, në 7 mëngjesit, kur t'ju japin urdhër, po parlament normal harrojeni se keni. Mbaroi koha për procedurë. Vazhdojmë me votimin e akteve. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, Republikës së Italisë dhe Komisionit Evropian, i cili përfaqëson Bashkimin Evropian për programin e bashkëpunimit Interreg 6A IPA Itali-Shqipëri Mali-Zi Adriatiku Jugor 2021-2027. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur, hapet votimi në parim. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet, kalojmë në votimin nen për nen sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet, neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kemi hyrë në proces votimi. Po kemi hyrë në proces votimi. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave të Republikës së Shqipërisë, Mali Zi dhe Komisionit Evropian për programin IPA të bashkëpunimit ndërkufitar Mali Zi Shqipëri 2021-2027. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur. Hapet votimi në parim. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen. Neni 1, pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2, pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Kalojmë në projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Kosovës për njohjen e së drejtës së ushtrimit të profesioneve të avokatit dhe ndërmjetësit në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi nen për nen sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Kroacisë për mbrojtjen shoqërore. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin nen për nen sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet.
Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes së financimit ndërmjet Republikës së Shqipërisë përfaqësuar nga Këshilli i Ministrave i Republikës së Shqipërisë, Republikës së Kosovës përfaqësuar nga Zyra e Kryeministrit dhe Komisionit Evropian për programin e bashkëpunimit ndërkufitar Shqipëri-Kosovë 2021-2027. Ky akt kërkon shumicë absolute votash. Hapet votimi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Kalojmë në votimin nën për nën sipas variantit propozuesit. Nëni 1 pro, kundër, abstenim miratohet. Nëni 2 pro, kundër, abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për ratifikimin e protokollit ndryshues të marrëveshjes ndërmjet palëve të Konventës së Bashkëpunimit Policor për Europën Jug-Lindore për bashkëshkëmbimin e automatizuar të të dhënave të ADN-s, daktiloskopike dhe të dhënave të regjistrit të automjeteve të ratifikuar në ligjin nr. 13/2019. Kërkon shumicë absolute votash, votimi është i hapur. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Kalojmë në votimin nën për nën. Nëni 1 pro, kundër, abstenim, nëni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimi në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për miratimin e strategjisë së sigurisë kombëtare të Republikës së Shqipërisë. Ju njoftoj se nga deputeti Lulzim Basha për këtë projekt ligj janë paraqitur 2 amendamente. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi në parim. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim miratohet. Kalojmë në votimin nën për nën sipas variantit të komisionit. Përpara se të fillojmë votimin e nënit 1 në bazë të nënit 76 të rregullores, do të votojmë amendamentet e propozuara nga deputeti Lulzim Basha. Zoti Basha, doni të merrni fjalën? Nuk doni ta merrni fjalën, atëherë hedhim në votim amendamentet. Hedhim në votim amendamentet. 75 vota kundër, 3 pro, 9 pro, asnjë abstenim, nuk miratohet. Bashdojmë amendamentin e dytë. Amendamenti për një ndryshim në pjesën e tretë pika C të nënit 1. Hidhet në votim amendamenti. 75 vota kundër, 9 pro, asnjë abstenim, nuk miratohet. Bashdojmë me votimin nën për nën sipas variantit komisionit. Nëni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nëni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nëni 3 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nëni 4 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për strategjinë e mbrojtjes mjedisit detar të Republikës Shqipërisë. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, votimi është i hapur. Hapet votimi në parim. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin nën për nën, nëni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nëni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nëni 3 pro, kundër, abstenim, miratohet. Nëni 4 pro, kundër, abstenim, miratohet. 5 pro, kundër, abstenim, miratohet. 6 pro, kundër, abstenim, miratohet. 7 pro, kundër, abstenim, miratohet. 8 pro, kundër, abstenim, miratohet. 9 pro, kundër, abstenim, miratohet. 10 pro, kundër, abstenim, miratohet. 11 pro, kundër, abstenim, miratohet. 12 pro, kundër, abstenim, miratohet. 13 pro, kundër, abstenim, miratohet. 14 pro, kundër, abstenim, miratohet. 15 pro, kundër, abstenim, miratohet. 16 pro, kundër, abstenim, miratohet. 17 pro, kundër, abstenim, miratohet. 18 pro, kundër, abstenim, miratohet. 19 pro, kundër, abstenim, miratohet. Dhe 20 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt ligj për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 162/2020 për prokurimin publik.
Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, votimi është i hapur, hapet votimi në parim. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Kalojmë votimin nën për nën. Neni 1 pro kundër abstenim miratohet, neni 2 pro kundër abstenim miratohet, neni 3 pro kundër abstenim miratohet, 4 pro kundër abstenim miratohet, neni 5 pro kundër abstenim miratohet, neni 6 pro kundër abstenim miratohet, neni 7 pro kundër abstenim miratohet, neni 8 pro kundër abstenim miratohet, neni 9 pro kundër abstenim miratohet, neni 10 pro kundër abstenim miratohet, 11 pro kundër abstenim miratohet, 12 pro kundër abstenim miratohet, 13 miratohet, 14 pro kundër abstenim miratohet, 15 pro kundër abstenim miratohet, 16 pro kundër abstenim miratohet, 17 pro kundër abstenim miratohet, 18 pro kundër abstenim miratohet, 19 pro kundër abstenim miratohet, 20 pro kundër abstenim miratohet, 21 pro kundër abstenim miratohet, 22 pro kundër abstenim miratohet, 23 pro kundër abstenim miratohet, 24 pro kundër abstenim miratohet, 25 pro kundër abstenim miratohet, 26 pro kundër abstenim miratohet, 27 pro kundër abstenim miratohet, 28 pro kundër abstenim miratohet, 29 pro kundër abstenim miratohet, 30 pro kundër abstenim miratohet, 31 pro kundër abstenim miratohet, 32 pro kundër abstenim miratohet, 33 pro kundër abstenim miratohet, 34 pro kundër abstenim miratohet, 35 pro kundër abstenim miratohet, 36 pro kundër abstenim miratohet, 37 pro kundër abstenim miratohet, 38 pro kundër abstenim miratohet, 39 pro kundër abstenim miratohet, 40 pro kundër abstenim miratohet, 41 pro kundër abstenim miratohet, 42 pro kundër abstenim miratohet, 43 pro kundër abstenim miratohet, 44 pro kundër abstenim miratohet, 45 pro kundër abstenim miratohet, 46 pro kundër abstenim miratohet, 47 pro kundër abstenim miratohet, 48 pro kundër abstenim miratohet, 49 pro kundër abstenim miratohet, 50 pro kundër abstenim miratohet, 51 pro kundër abstenim miratohet, 52 pro kundër abstenim miratohet, 53 pro kundër abstenim miratohet dhe 54 pro kundër abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt ligji miratohet. Projekt vendim për miratimin e dekretit numër 10 datë 13/2023 për kthimin e ligjit numër 93/2021 për dekoratat në Republikën e Shqipërisë. Komisioni për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut ka reflektuar disa propozimet të Presidentit të Republikës së Shqipërisë, të cilat do të shqyrtohen nëse dekreti do të miratohet në parim. Fillojmë votimin në parim të dekretit. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, një votim. Votimi është i hapur. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet në parim. Kalojmë në votimin e propozimeve të Komisioni për përgjegjës ka paraqitur në raport. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash për miratim. Procedura e votimit, një votim. Votimi është i hapur. Hapet votimi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohen propozimet në parim. Kalojmë në votimin nën për nën të formulimeve sipas variantit të Komisionit përgjegjës. Neni 4 pro kundër abstenim miratohet, neni 7.5 pro kundër abstenim miratohet, neni 8.4 pro kundër abstenim miratohet, neni 18.2 pro kundër abstenim miratohet, neni 21 pro kundër abstenim miratohet, neni 21.2 pro kundër abstenim miratohet, neni 22.2 pro kundër abstenim miratohet, neni 22.3 pro kundër abstenim miratohet, neni 25 pro kundër abstenim miratohet, neni 25.Ç pro kundër abstenim miratohet, neni 26 pro kundër abstenim miratohet, neni 28.1 pro kundër abstenim miratohet, neni 29.B pro kundër abstenim miratohet, neni 29.C pro kundër abstenim miratohet, neni 30.3 pro kundër abstenim miratohet, neni 30.5 pro kundër abstenim miratohet, neni 32.1 pro kundër abstenim miratohet,
Neni 32.3 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 34.4 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 35.1 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 35.2 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 35.3 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 36.2 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 36.6 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 36.4 pro kundër abstenimi ratohet. Neni 38 pro kundër abstenimi ratohet. Kalojmë votimin në tërsi të ligjet. Hapet votimi në tërsi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, ligji miratohet. Projekt vendim për miratimin e planit vjetor 2024 për zbatimin e programit të statistikave zyrtare 2022-2026. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, votimi është i hapur, hapet votimi. 75 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, projekt vendimi miratohet. Seanca mbyllet, seanca e radhës do njoftohet.